Jo vetëm unë apo Elina apo artistët që jemi këtu, vetë ky koncert, sepse nuk është një koncert i mirëfillt në aspektin që po vim, po marrim bendet tona dhe po bëjmë. Ky është një maraton artistike në formën e një proteste të paqshme. Dhe sigurisht që duhet jetë për cilin do që ndjehet qytetar i shoqërisë sonë, qytetar i mirëfillt që e don natyrën dhe jo të tregojë thjesht patriotizma duke hedhur flamurin shqiptar dhe duke dalur me daulla dhe duke bërë shumë tamtam dhe zhurm pa hiç gjë. Sot është dita kur ne duhet të tregohemi jo patriot të smur, patriot të mirëfillt. Njerëz të cilët e duam natyrën, që e duam së fundmi dhe e respektojmë së fundmi veten. Mendoj që gjithse kushit duhet pyesi në veten e tij, jo vetëm të shkojnë për fushata zgjedhjes dhe të këndojnë, apo të bëjnë aktivitete të këtë manifestive, jo vetëm të celebrojnë dhe të festojnë, por artisti, arti është i pavarur, arti është i lirë, dhe nuk duhet kemi frikë. Dikush ndoshta më thosh, "Ajta Zari, Elina Duni, juve vini nga ku vini dhe vini nga jashtë, jeni të paprekur, nuk përballeni ndoshta me përditshmërinë e shoqërisë tonë. Çfarë ndodh këtu? Çfarë ngërçesh janë? Çfarë konfliktesh mund të lindin midis institucioneve dhe artistit, sepse gjithsesi artisti këtu, të paktën në Shqipëri, është i varur nga disa institucione të caktuara apo qarqe të caktuara. Por në këtë rast nuk është se po flasim për interesat tona, nuk është se po flasim ka bërë diçka një produkt dhe do ta shesë dhe kërkon të promovojë diçka. Ne po promovojmë këtu vetëm një kauzë shoqërore, e cila nuk ka bordura dhe ngjyrosje politike, është e pavarur vetë ky koncert, të gjithë artistët, të gjithë ne kemi ardhur me xhepin ton, me kuletën ton, me parat tona, nuk ka asnjë logo, nuk ka asnjë sponsor, të gjithë çfarë shikoni këtu përreth, janë të gjithë kanë sjellur nga një 5 lekësh, kanë ardhur këtu të blejnë një qofte, të pinë një birë, të ngrenë zërin këtu, të protestojnë, të shkojnë në Valbon, kemi aty parulla, kemi shumë statement, pra sloganet të cilat janë të fuqishme, nuk kemi ardhur vetëm të gëzojmë, po kemi ardhur për të treguar prezencën tonë këtu. Ndoshta duken çik shumë luftarake kjo e tëra dhe patetike, por në vetvete është shumë qytetare dhe shumë ne në këtë lloj mënyre të gjithë tregojmë që jemi një shoqëri e civilizuar, nëse pretendojmë të jemi të tillë.